ligës shqiptare dhe këtë herë si pari ngrihet në Shkodër, ku ndeshja e parë e sezonit 2012-2013 ishte ajo mes kampionëve të Skënderbeut dhe Vllaznisë. E filloi me vërrut Vllaznia këtë ndeshje duke krijuar disa raste, po golin e parë të ndeshjes dhe të kampionatit të këtij edicioni e shënoi blerja e re e Korçarëve Pero Peiç, pas një pasimi të lirajt. Kjo rezultoi një goditje rënd për skuadrën e Durrës, e cila me sa duket nuk ishte e gatshme që në këtë ndeshje të parë të përballemi kundërshtar kaq të fortë. Ishte minuta 33 ku Shkëdrani tregojnë edhe një herë se mbrojtja e tyre është delikate dhe gabon lehtësisht, ndërsa Peiç është prepotent dhe çon shifrat në 2-0, një avantazh më së i kënaqshëm për skuadrën e tij, e cila tashmë drejtohet nga ai që Shkëdranit e hoqën për të paaft, Mire Eliosa. Me fillimin e pjesës së dytë Peiç vulos gjithçka me golin e tretë. Beqiri dhe Osmani janë të pafuqishëm për ta mbajtur sulmuesin kroat, i cili me këto 3 gole që në ndeshjen e parë të kampionatit konfirmon një formë shumë të mirë. Minutat e mbetura të pjesës së dytë luhen në mesfush, ndërkohë që ashtu mes kaosit Smaili godet fort dhe Shehi pavarësisht akrobacisë nuk mund të ndal topin, i cili edhe pse nuk prek rrjedhën mjaftohet me kalimin e vijës fatale. Minutat e mbetura flasin më shumë për Shkodranën deri në fund të ndeshjes, por rezultati është i pandryshueshëm. Skënderbeu e fillon mjaft mirë rrugën e tij të gjatë për mbrojtjen e kurorës, ndërsa Vllaznia e Durrës ka ende punë për të bërë.